Mirë, jemi ndalur në këndin e intervistës dhe do të flasim sërisht për Liridonën. Teksa opinioni shqiptar dhe me gjërë vazhdojnë të jenë të tronditur pikërisht nga vrasja e gruas, pra e Liridonës në Kosovë. Me gjitha të një shprejje e urt populore thonë se të vret natën dhe të qënë ditën dhe me sa duket i njëti fat ka ndodhur edhe me Liridonën teksa bashkëshorti e vrau gjatë natës dhe gjatë ditës. Priti të gjithë qytetarët ata të cilët të shprehen ngushëllime për Liridonën, nënën e dy fëmijëve të tij. Mirë, ne do të shkojmë në një intervistë pikërisht me gazetarin në Prishtinë Vullnet Krasniqi, nuk e di nëse e kam në këtë moment. Faleminderit Vullnet që pranuat ftesën. Atëgjë, përshëndetje. Faleminderit edhe një herë. Në fakt, si arritën autoritetet që të zbulonin se qëndronte pikërisht bashkëshorti i Liridonës? Po, për vrasjen e saj. Po, unë mendoj, epse kjo nuk di, sepse nuk na është thënë, ekziston një dyshim i bazuar. Deklarata fillestare e zotit Murseli ka qenë as pak e besueshme. Unë kam qenë te vendi i ngjarjes. Pikërisht edhe ndaj insistova që do të kisha në intervistë, sepse pash edhe videon e publikuar në vendin e ngjarjes dhe të gjithë itinerarin që kishe përshkruar. Çfarë të bëri, çfarë të bëri, çfarë të shtyu të shkoje dhe të bëje të gjithë përshkrimin e vendit të ngjarjes? Çfarë, cili ishte dyshimi i parë që ngritën në mendjen tënde? Dyshimi i parë jemi ishte, ti ke qenë e vetur, i ke dy fëmijë mbrapa, si arritet që ti marrësh dy, të dalësh nga vetura, ti marrësh dy fëmijë, të ekësh dhe plaçkes se të mos mirën me ty, me personin që po ik plaçkitjes, dhe po mire me një person tjetër që është brenda, e cila është grua. Do me dhënë, unë jetojnë Kosovë, jam gazetarë që jetojnë Kosovë, edhe di që jetojnë me një shëshni ku femicidi është i praneshëm, edhe ku vrasja e grave është një norm dashmëre, dhe kjo rast është me të regën që ka avancuar femicidi në Kosovë. Edhe vendosa me shku aty, aja është një kthes malore, është një rrugë që të qënë të një fshat që quhet Brnic, është një fshat që është duke u ndërtuar se fundmi, pak është me turizm agromalor. Dhe të eksesa është pak, në e themi në Kosovë, si të poshtë, edhe aty janë dy opcione. Është një livad i madhë me ikë, që është i hapur, edhe është një mal i pakalushëm. Këti gazetare imja është nga ka ikë, zoti Murseli. Nëse keni po në video, unë edhe demonstroj, se nuk mund të ikësh ma shumë në malë, ta shpare mendoj i ki 2.000 dorë. Edhe unë, kur një jetën time si gazetar, nuk më heqë ma shumë me e thonë fjalit në atë storje, sepse i kam të nduar nga 20 herë që t'jem neutral, sepse e storje është bëmë një herë të nesërmen. Po asë gjëmë rënda meje nuk arrinë të me thonë qëtë neutralitetin me rujtë, sepse e dija e ndjeja këtë faktë që ishën aty, më thonin që kjo është një vrasje e orkestruar. Ndërko, Vullnet, mbetet ende e pa qartë, Liridona, në cilën pjesë të makinës ka qënë brënda? Ka qënë nanën e pasagjerit, apo ka qënë bas me fëmijët? Pasagjerit, tashtë pasagjerit, zakonisht kërë ndodhë grabitja, ndalit shoferi. Dhe më thënë, tashtë rëfimi e inaimit, që a i ka qenë plaçkitë si ka arë të shoferi, dhe kjo ka arrit me largu plaçkitësin, me i marë fëmijët, e ajtë me vra vëtëm pasagjerin, është dhe më tëmë, kjo është vëtëm një njëri që s'ka heqë sens, ka mujtë me marë të parasysh. Kështë që unë, po, sysh ka nërët e këta është pak ma, nuk ka qenë shumë e komplikuar, sepse të gjithë këta janë kanë lidhë, që shme thonë, familjare. Personi tretë për shumë që kanë dihmu Naimin, është një pe i Naimit. Edhe që shërben, po? është pjesë e ushtrisë Kosovës, që për mu është skandaloze. Dhe më thonë e herën e pikpytje, që fa njerëz imi duke rekrutuar. Neve për Nadalin e kemi edhe rasin e policis në Gjakov, i cili përfundoj duke qenë dhunume dhe është arrestu. I kemi edhe në aksionet e fundit që kanë gjithë, dhe më po kemi përfshirje në rasi kriminalit e akterve, që është supozume neve me nëmbrojt, jo neve me në dhunu, jo me në vra. Dhe më thonë, që të është fajsimi pak edhe i shtetit. Dhe më thonë, e kemi një shtet në të silin për shdo vetë për Nadalin antarë të këtë shtetit ka ana kriminale. Që kërë rast, unë mendoj që është testi kryesor edhe i prokuroris, edhe i gjykatave në Kosovë, për edhe i qeveris që e kemi të ashti, që shka me, sepse mësharojmë, Naim Murseli është një person i rëndësishëm publik,
është një figurë cila ka qenë e shëlltar e presidentit të Kosovës, zotit Begjet Pasolli. Pasandej, nëse heni në Facebookun e ti ose në rrjetet socialet e ti, Naj Murseli ka foto me Dua Lipën, ka foto me Rida Oren, ka foto me të gjithë figurat politike në Kosovë. Përveç rrjeteve sociale dhe këto fotove dhe të gjithë veprimtarisë të ti pikërisht në rrjetet sociale, si ka qënë ose si njihej Naim Murseli pikërisht në Kosovë, në jetën shëqërore, flasë? Kështë është shmenduria kryesore dhe kësoj historie. Me kënë do që ta kohë është, që ka pas muhabet ose ka qenë person në kontakt me Naimin. Më sarëm se Naimi ka qenë në kontakt me shumë media. Për shkak që ka qenë edhe, ashtu ka qenë puna e ti, kur ka shërbyer në kratë Zotit Pacolli. Dhe më thonë, shumë njës të medjave, unë personalisht jo, po shumë njës të tjerë kolegët e me, ato e personifikojnë si një person te për të urtë, humanist. Dhe më thonë, aje ka lujtë rolin të tilë, gjatë i periudu kërë ka komunikume të tjertë. Për këtë arsye shumë mitë, për këtë arsye dhe 12 orë, ka eksistu një dëshim që ndoshta dhe ka ndodhë plashkitja sa do që rëfimi i Naimit ishte i pabesu shumë për të gjithë. Për unë mendoj se pikërisht Naimi e ka ndërmarë këtë aksion kriminal, duke e logaritur vetën se shpjes e një debati publik, e një jetë publike, plus e ka pas një alibite për të fort, një baba që shpeton fëmijët. Kjo ka shpesu që njerëzit në Kosovë dhe Vërgoria dhe Hetuësia do të amarin si të mirëqen faktin që kjo ka arritur të shpetoj dy fëmijët. Përfshirja fëmijëve në këtë akt kriminal e bënë edhe matë rëndë këtë nxarje, sepse paramendojnë një trauma që do t'i kenë fëmijët. Mos harojmë sot më prej ku shumë një deklaratë e vlajtë Liridonës, i cili tha që fëmijët endë nuk e din që ju ka vdek nana. Që për mu është shumë prej këse paramendojnë si do të ndihen e ta fëmi kërta kuptojnë që ju ka vdek nana, si do të ndihen kërta kuptojnë që nana t'yne është vrave porësi të babajt të tyre. E dëgjuam edhe deklaratën e vëllajt Liridonës edhe në fakt, duat të të pyes sepse je më pran autoriteteve aty dhe sigurisht je edhe ke këqyrur edhe vëndin e ngjarjes. A kanë dëgjuar fëmijët, nuk e di kush është marrë me fëmijët, ndoshta shërbimet sociale, a kanë dëgjuar fëmijët krisma me njëherë sa për janë larguar nga makina së bashku me Naimin? Pra, si ka rrjedhur ngjarja, çfarë ka deklaruar edhe vet Naimi në autoritetet policore? Tash Naimi, para se me uzbulu që është përësit si vrasësit, Naimi e ka pos një refim të tilë, që ju ka thonë fëmijëve, sepse më sarëm se këta në shtetas suedez, dhe më fëmijët nuk kam pasaporta ose nuk janë banor të Kosovës, janë banor të Suedis. E kupte. Të dytë, edhe qifti kanë qenë në Suedi. Tashtë fëmijët, si pas rëfimit të vlajt të viktime, po Liridonës, ka qenë që fëmijët i kanë thënë që babin a ka thënë dilni jashtë, ne kemi vrapu, edhe pastaj babin a ka thënë që e kemi haru nanën në kerë, në veturë. Mi dhe më thënë, ka që din, një detaj që keshë shumë i prekshëm për mu, sepse kjo më saroj me përmenë, sepse kjo është për një nxarja më e prekshme dhe më dramatike që unë si gazetar kam arrit me përcilë gjatë këtyre viteve sa e më gazetar, nuk ka pas nxarja që më ka prekma shumë pikërish për shkak të përfshirës e fëmive, edhe Naimi i ka thënë babaj të viktimës, që sepse babaj i viktimës i ka kërku lugari Naimit se si ma kelon vajzën mrena, si e kelon grun, nanën e fëmive to, në veturë dhe ti ke ikë. Edhe kjo ka thënë që Leonora ka tentu me grabicin me pas një konflikt. Një detaj ke interesant që njën i për fëmive i ka rujt paret në dorë, te kër ka shku vlaj i viktimës me pa, ja ka hapë dorën e ka thënë se nuk ja japa paret hajnave, por ja japa ty daj për t'i jape. Dhe më thënë, fëmijët dhe babaj tashmë kriminelli e ka tentu me afut narrative në kry që ke ka qenë plaçkitje, që nënëna e kanë vra plaçkitësit, dhe më thënë, ke ka qenë. Ata, Naimi ka thënë policit që ka tentuar, ka shkuat e një shtëpi që ka qenë afer, shtëpia me afer me aty në vidi është dikun 500 metra largë vendit në gjarës, në shtëpi tjetër është dikun 2000 metra, por si pas tyre nuk i ka hapë kërkush derën. Ora ka qenë 8 mbramje, në Kosovë zakonisht për dhe në përvendet e tjera në orën 8 mbramje, nuk flenë njerëzit. Kjo është dhe më thënë një rënd që aje ka thënë.
Versioni tashme që dihet është që Naimi ka ikur nga ka dashur, sepse aje ka ditur se çfarë po ndodhë. Se ku do shkonte, pa tjetër. Ndërkohë, sa herë është qëlluar drejt Liridonës, Vullnet? Vetëm një herë. Policia me atë sa dim dhe rime tashti e ka vetëm një gëzhoj të plumbit. Dhe më thërë nuk dhjetë, është një plumb që është vendosur ose në kokë ose në qafë nuk përdi sigurt, sepse nuk e kam lezu, se vetëm sa e mora aktakuzën dhe halon nuk kam me lezu. Por ajo që dhjetë që përshpresoj unë është që shërbimi suedez të i marë përsi për fëmijët sa me parë, fëmijët nuk e meritojnë të rinë e familjen e vrasësit. Aktualisht fëmijët ku janë, Vullnet? Prindrit e Naim Urselit. Janë të prindrit e Naimit? Po, sepse shërbimi këto i fëmijëve i ka pyetur dhe familjarët e viktimës, nëse dëshirojnë me i marë ata, por me të drejt, vëllai ka thënë që nuk mundim e përshkak që të na gjendja është katastrofale. Po, e dëgjuam edhe intervistën për median të vëllajt. Unë dje kam arrit me kontaktu me shërbimi në Suedi, ata më kanë konfirmuar që janë të informuar me rastin, por nuk kanë mundur të japin ma shumë detaje. Ta është pytja kërësore, po besoj që kam në mundu gazetarëve është motivi. Cili është motivi? Edhin me kry këtë vrasje kash makabre. Qka ka mundur të jetë një arsyje kash e forë që ta shtyjë drejt një veprimi kash prej psikopatit. A kanë qënë parat? Po ta shtë vëllaj dhe babaj i viktimës, thonë se Liridona ka pasur biznes në Suedi. Thuë që ka pasur një restorant edhe një kompani për pastrim, cleaning service. E kuptoj, po. Ta, sepse, nëse është motivi, thuë të besohet jetë sigurimish jetësor, shëndetësor në Suedi, i cili garanton shumat të mëzat parash, në rrasë se i siguruara vdes nga plaçkitjet, nga vjedhjet, ose nga vrasja. Por kjo shumë nuk është aqe madhe me sa kam parë në të gjitha forma, në gjitha kompanit e sigurimeve në Suedi, mëse shumë të mund të marrësh bi 600.000 euro. Por, këtu mos harrojmë se viktima ka qenë një prënare biznesesh. Dhe kjo shumë mund të jetë shumë madhe, kur ti e ke edhe një biznesmene dhe ke pasuri të madhe. Ta është që kjo është dyshimi i familjarve të viktimës. Biznesi ishte në emër të Liridonës, pra nuk ishte biznesi për bashkët mes dy bashkëshortëve? Jo, me ata dhjetë jo, nuk ka qenë. Por një anë tjetër është që shumë burime që janë të lidhura me familjen e Murselit, të regojnë që Naim Urseli ka qenë në një kriz të parave, kriz financiare. Ajë edhe si që spjegonë zote i Pacolli, sepse historia Naimit ka qenë një, maherë ku ka qenë fëmi, ka qenë një sëmur, ka kaluar një sëmundit të rënd, pasta jo është afruar zote i Pacolli, zote i Pacolli thëtë që për nga dëshira për të ndihmuar dhe dhembja që e kanë ditë dhe i ti, e ka afruar, i kanë ndihmuar në disa ide biznesi. Fakti që Pacolli thëtë që i kanë ndihmuar në disa ide biznesi, të regonë që zote i Murseli ka pasu disa tentativa për të bërë biznese, për që kanë rezultuar të pas sukseshme. Ka vite që Zoti Pacolli më nuk është pjesë e jetës publike, që më kanë nënkuptuar edhe një rënje të fuqisë se Zotit Murseli, edhe ka mundë të jetë një krizë, për ashtë në aktor nuk i dim, për du me potencu faktin që unë jam duke folur ato që më kanë thonë burimet e mija. Në bazë të burimeve që ke si gazetar, pa tjetër, ndërko, Naim Murseli, kur themi ishte ismur, kishte ismur... Mësta, asë se këj rast nuk bën që të vendoset në një kontekst, sepse kjo është edhe narrativa që shumica e rasteve kur kemi të bëjmë me vrasin e grave në Kosovë, na del burri i sëmur. Si është më i mirë, si është më smiri, kur po e vret një gru, tani po sëmurit po bëhet me një sëmundje të rënd mendore. Nuk po flasë për dhej sëmundje, kur ka qenë një rinë, ka kaluar një sëmundje të rënd shëndetsore, kështu e ka spjeguar Zoti Pacolli. Por që nuk jepen detaje se çfarë sëmundje? Ai po flet, nuk e di, nuk dihet për këtë arsye. Po, ky rast, ftohtësia e ti, nëse i sheni pamjet në varrim, është, ftohtësia e ti në është për një ftohtësie e një kriminelli cili e din shumë mirë. Ai paramendojeni, ai e ka përësit vrasësin e grusë ti, e ka gjithë armen, e ka inskenu rastin, ka prit njerëz në varrim, ka shkuar dhe ka blerë dhe kuror,
në të cilën e ka shkruar me dashuri nga bashorti. Vullnet, ti ishe pjesë e ceremonisë së varrimit, si të duk? Jo, ka qenë një kolege e imja, unë kam qenë sepse na kemi ndarë në tri... E kuptoj, po, në varësit të ngjarjes që do ndishtnit, po. Do me imi ndarë për shkak të se unë ndarë shumë në shumë terene. Po, Anita Sham, më spjegoj, gazetarja, kolegja, është ka qenë e pensionuar situata, sepse në atë ko është ka qenë, ka fillu edhe dyshimi i familjes të viktimes bi Naimin. Sepse sjeljet e Naimit kanë qenë sjeljet të që ata nuk e kanë kuptuar. Së që shëtë spjegon edhe vlaj i viktimes, a e ka gjetur duke ngrën drek të nesërmen, nuk e ka hapë telefonin, dhe më sjelje, nuk ka dosh me pa trupin e pajet të viktimes. Dhe më thënë, atë moment ka qenë dhe koha kur familja e viktimes ka fillu me dyshum birëfimin dhe vërtëtsin e atyre që ka thënë Naimi. Për këtë arsye dhe situata aty ka qenë shumë e tensionuar, edhe për këtë arsye është vendosë si shpet e shpet me krypë procedurën e varrimit. Varrimit. Naimi ka tentu që për mes kësaj, kur është gjendja e shokut, kur asë kështë nuk më të thët asgjë, kur hetimet po vazhdojnë, ka tentu që ta varros viktimen edhe të vërtetën për viktimen. Tek sa familjarët kërkojnë zhvarrosjen e vajzës dhe të motrës në rastin konkret, babaj e ka kërkuar edhe i vllaj. Po, nëse pritet të merret një vendim prej anës së prokurorisë, unë shpresoj shumë që do të merret një vendim për zhvarrosjen. Viktima nuk e meriton të pushoj aty, sepse dhe familjarët ishte një prononcim shumë që më preku, që tha që na nuk mundin e me shku aty për me kryu nderimet, homazhe tona. Tash nuk mundin e me shku familja e viktimes të fshati i familjes vrasësit për me nderu atë. Edhe unë përshpresoj shumë që kjo do t'i miratohet, edhe përshpresoj për një dënim maksimal të mërselit dhe bashkëmëtorëve të ti. Ndërko, vullne, duat të të pyes, po familjarët e Naim Murselit, kush nga familjarët, ose nëse keni arritur të keni ndonjë kontakt, kush ka folur deri më tani dhe qëfar kanë thënë në lidhje me të gjithë ngjarjen? Naimit, i cilë që të ashtu jeton jashtë, por nuk e di nëse jeton në Suedi, apo nëse jeton në një vend tjetër si Gjermania, sepse nuk kam arritur për të. Babaj, unë për mendimin tim, me atësa kam dëgjuar deklaratën e babaj të Naimit, unë mendoj që jetimi duhet të shkoj pak më lartë, në të zgjerohet në për familjet e Zotit Murseli. Pse? Na e kemi një të arrestuar, i cili ka lidhje familjarë është nipi Naimit. Vrasësi është bashkëshatar shumë i afert i Naimit. Deklarimi babaj të Naimit, që është aq i njëjtë, gati në detaje, si kurse Naimi, edhe që e siguria e ti, është bënë shumë e dyshu, që ka qenë të informuar për këtë aksion, ose për këtë rast kriminal. Unë me dojë që duhet të zgjerohet, nuk ka mundësi që të jenë kashtë të afert familjarisht, por vetëm si persona. Ne e dim se si funksionojnë familjet e na në Kosovë, se si funksionojnë familje shqiptare, dhe më zënë se se funksionon patriarkalizmet e na, se sa normalja është që burat me folë për vrasin e grave, kur ato bëhen penges për jetën e tyre që nuk ka ndodhë kur, por unë mendoj që prokuroria duhet të zgjeroj pistin e hetimeve më të zgjerë të kë familja dhe të kërethi i familjar i Zotit Murseli. Duket sikur janë deri diku... A e spjegon babaj, babaj Naimit e spjegon e atë mënyrë, sa ka për në disa detaje, i ka pas 3.000 euro, nuk e ka japi, e ka marrë dukatin, në ndërkona e kemi fakte se një pjesë e arit që e ka pas viktima, nuk është grabitur. Ato e ka marrë Naimi pas e e ka të rekë trupin nga obduksioni. Dhe më thënë, është një... është një, si me thonë, dyshim shumë i bazuar, që kjo nuk mund të jetë vetëm një veprim i tre personave, mund të jetë një veprim shumë... Edhe një gjerë, thua. Taqë. Ndërko, nuk e di nëse mund të në thuash diçka më tepër në lidhje me se qëfar thonë autoritetet? Autoritetet për momentin, vetëm se nuk e di se, si të thash, vetë sa ka përfundu procesi gjithësor, edhe vetëm sa u ktheva në zyre, edhe nuk arrita me lezu se gjithësën akta kukën. Për aje detaj që dëgjova, që pash shpet, është se arma, sepse me të regu drejt, unë kam dëshu që përfshirja antarit të FSK-s, në këtë rast, ka lidhje me armen.
sepse logjika si që ka siguruar armën, thua. Është që një pesar i FSK, si cili e ka një armë, ka mundur të jetë edhe burimi i sigurimit të armës. Për tashme prokuroria pretendon që zoti Murseli e ka ble. Edhe pjesëtarët e FSK-s kanë vetëm kanë ndihmuar në ikje, në asistimin e vrasësit. Por përsëri është shumë skandaloze, deri më tash Ministria e Punëve të Brendshme edhe Mbrojtjes kanë konfirmuar rastin, por unë mendoj që nuk vlen vetëm të dalësh dhe ta pohosh një përfshirje të një pjesëtarit të ushtrisë në një akt të tillë kriminal, por duhet më shtruar një pyetje shumë më të gjatë. Kush e ka punësu, kush po i merr këta ushtarë të Kosovës? Kush po i përzgjedh apo bëhet në fartesti, a ka një përcjellje evaluim të punës për policët e Kosovës? Nuk është ideja vetëm të bëhet një herë një test, ta marrësh një polic. Polici sa më shumë përvojë që bën, ose ushtari sa më shumë përvojë që bën për institucionet policisë apo të ushtrisë, mos harrojmë që bëhet më pushtetshëm. Domethënë, unë mendoj që këtu jemi duke ngecur, shteti është duke ngecur në çet evaluimin e pjesëtarëve të policisë edhe të ushtrisë. Kush po bëhen këta njerëz që po i marrim na polic dhe po i marrim ushtar? Si po na ndodh që policët po na bëhen dhunues e ushtarët po na bëhen vrasës e asistues të vrasjeve? E kuptoj. Kjo po më liu vetëm me një pezullim. Kush është komandanti aty në policit? E aty kush është komandanti aty ushtarit? Kush ka vendosur që ata persona me çen aty? Shtet... Jam kurioze edhe për sa i përket marrëdhënies së çiftit. Po, si ka qenë? Si ka qenë marrëdhënia e tyre? Kam patur konflikte, kam patur një jetë normale. Tash detajet dihen. Në vitin 2019, çifti ka dorëzuar një kërkesë për divorc në Suedi. Por që nuk ishin divorcuar sepse asnjëri as tjetri nuk ishte firmosur. Nuk janë lajmëruar. Dhe sipas rregullativës ligjore në Suedi, nëse pas 6 muajve çifti që ka propozuar të divorcohet nuk vjen për të vazhduar procedurën, nën kuptohet që çifti kanë arritur një dakordim për të vazhduar tutje se të martuar. Kjo ka qenë, kjo dhe ka ndodhur. Domethënë, ajo që dihet është që zoti Mursel Naimi i ka bërë presion viktimës që të kthehet në Kosovë. Viktima nuk ka jetuar në Kosovë. Edhe viktima është kthyer para një viti në Kosovë. Gjatë krejt kësaj kohe, viktima ka qëndruar më shumë në shtëpinë e familjes së tij, të babait, të nënat, të vllajit, sesa që ka qëndruar me Naimin. Tashmë kjo tregon tash sepse ose nuk kanë dashur me u kthy në fshatin Cermian ku është nga ku vjen edhe Naimi, ose ata thonë që kanë qenë duke vlerë në shtëpi të re. Rrëfimi tjetër është që ata në natën kritike kanë qenë duke shkuar një darg në një restorant. Një rrëfim tjetër që kanë qenë duke shkuar tek shtëpia e re e tyre, por ajo që dihet është që për fakti që ajo kanë qëndruar më shumë tek familja e saj, sesa tek familja ose sesa tek bashorti i saj, tregon që aty nuk ka qenë diçka në rregull. Tashmë ne e dimë që shumica e çifteve në Kosovë nuk është që i tregojnë shumë problemet ose flasin me familjet e tyre, se edhe kështu janë rrëfimet e të dy familjeve. Ata thonë që këta nuk kanë qenë të njohur ose s'ka pas informacione që ka pas disa probleme me styre. Por, për mendimin tim, fakti që viktima ka qëndruar më shumë tek familja e saj, tregon që aty nuk ka pasur ndonjë lidhje e cila ka pasur që më dhonë shpresën ose ditët më të mirat e saj. Nëse mund të gjojmë kështu. E kuptoj, por teksa më fletë për të gjithë mënyrën se si ka jetuar Liridona së bashku me Naimin, por edhe veçmas, le të themi. Si është njohur Liridona tek familja e saj, tek shtëpia e re e cila supozohet që do merrnin dhe ku ndodhi edhe akti i fundit, por po ashtu edhe tek familja e bashkëshortit, e Naimit? Po, tashti, gjithmonë si pas rëfimin, sepse Zoti Pacolli e pat një rëfim të tilë, edhe Zoti Pacolli thot që ka njoftur edhe familjen Ademaj, dhe më thënë të dy familjet i ka njoftur. Të dyja familjet, po. Kjo t'jep me besu që në atë ko Naimi ka qenë këshëltari i Zotit Pacolli. Gjatë ultimeve që i ka pasur me Zotin Pacolli dhe faktis që Zotin Pacolli e ka njoftur familjen e viktimes, mund të kuptohet që ka qenë sebep që këta me u lidhë së bashku. Pacolli me bashkëshorten, ka qenë edhe kumbari i fëmijës së parë të tyre. Zoti Pacolli? Do më thënë, mundësia që këta dy janë njoftur është për mes
familjes së zotit Pacolli. E kuptoj. Po kjo nuk më thon asgjë sepse Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. edhe me zotin Pacolli i cili kush nuk e ka prit as kush i rrethit të tij nuk e ka prit këtë çmenduri të tij. Ndërkohë, çfarë moshe kanë fëmijët vullnet nëse 46. 4 edhe 6. 56, shumë tan, po, pak a shumë, nuk dihet më shumë. E kuptoj. Unë nuk më mbetet gjë tjetër veç se të falenderoj për të gjitha zhvillimet që na përsolle. Faleminderit juve. Faleminderit dhe të uroj ditë mbar vullnet.